Në Kosovë është ndezhur prej ditësh debati për shamit e vajzave në shkolle. Bashkësia Islame ka kërkuar shfuqizimin e urdhrit administrativ që i mohon të drejtën e shkollimit nxënësve që mbajnë shami me pretendimin se ky është diskriminim. Për të folur për më tepër në lidhje me këtë temë, kam në bisedë në lidhje e Skype avokaten Migena Balliu. Zonja Balliu, ju përshëndes. Përshëndetje dhe juve, faleminderit për ftesën. Migena Balla emri. Po. Si fillim doja t'ju pyesja çfarë diskriminimi ka në këtë rast, për çfarë diskriminimi fletet? Tani, bëhet fjalë për një urdhër administrativ që nuk mund të klasifikohet në nivelin e ligjit, pra është një urdhër i një institucioni siç është Ministria e Arsimit, e cila ka renditur njësër kufizimesh për nxënësit e gjimnazeve publike të Kosovës. Dhe ndër këto kufizime, aty si që thuhet që ndalohet të vini me armë në shkollë, apo ndalohet të vini me të pini duhan në shkollë, në të njëjtën kategori klasifikimesh apo kufizimesh është futur edhe ndalohet ardhja me uniformë fetare. Tani, ky lloj kufizimi, në momentin që barazohet me këto lloj kufizimesh të mësipërme, që për mendimin tim të pjesa tjetër mësipër nuk ka nevojë për diskutim për pasojat dhe efektet negative që ka nëse një nxënës do t'i aplikonte në shkollë, problemi që ndron tek barazia e efekteve apo e dëmeve e uniformës fetare me këto të tjerat, që nuk është as pak njësoj dhe nuk është as pak e nevojshme që të bëjë një kufizim i tillë. Tani, përveç faktit që ne muslimanët në fakt nuk kemi uniformë fetare. Ne kemi rregulla parimor se si duhet të vishem dhe për çfarë bëjmë këtë veshje. Por nëse hymë dhe shikojmë se çfarë quajmë uniformë fetare, dhe të shikojmë që uniforma fetare është uniformë që nga vetë fjala që të gjithë janë njësoj, si pas një kriteri ngjyre, forme, modeli, materiali e tjerë. Për shembull, uniformë fetare mbajnë mërgeshat, kanë të njëjtin model, të njëjtin ngjyrë, të njëjtin formë. Muslimanët jo, muslimanët nuk identifikohen me një veshje të njëjtë. Ka musliman shqiptar, musliman arab, turq, malajzian e tjerë, aziatik, amerikan, kanadez, dhe se cili e zgjedh dhe praktikon këtë rregull islam sipas dëshirës, mundësive, ambientit ku jeton, kushteve atmosferike, nivelit social, e gjitha këto me radhë. Pra nuk quhet uniform, sepse nuk tregon një grad fetare, nuk tregon një profesion fetar, nuk tregon një asnjë lloj hierarkie fetare. Pra është thjesht një veshje, është njësoj si të diskutojmë a duhet vinë fëmijët me bluzën me Spider-Man në shkollë, po themi. Probleme që hasëm për shumë me fëmijën tim. Kështu që unë do të flisja për shumë dhe shpeshe kam shtruar si pytje, nëse unë do të isha hebrejnje, hebrejnët e kanë me deturim mbulesën. Gratë hebrejnje mbulohen njësoj si arabet saudite, do të thotë që mbulohen me të zezë, mbulohen edhe fytyra. Dhe në shumë raste mbulohen si gratë afganistaneze, pra si talebanët që neve shpesh i përfolim. Zve askush nuk guxon në botë, në aeroporte apo kudo që i hasin, të ankohet apo të ngrejnë ndonjë pretendim për mbulesën e tyre. Pra, nëse unë do të isha një hebreje që jetoj në Kosovë, edhe vajza ime vishet e mbuluar si pas festime, a do të guxonte shteti kosovar të kufizonte vajzën time? Unë mendoj se jo. Mendoj se jo, se nuk i ka bërë asnjë shteti botës. Gjithashtu, dëshmitarët e jo vajt, të paktën për rastin shqiptar, kanë precedent problematik me minorenët. Pra ne kemi raste vetvrasjesh nga minorenët. Kemi probleme
siç ishte rasti i kombinatit, domethënë që kaloni në disa extreme radikale që u mbajt kufoma e motrës për 6 muaj brenda në shtëpi dhe askush nuk raportoi dhe nuk tha asnjë gjë. Dhe nuk mor asnjë mas, absolutisht fare, kundër një komuniteti siç është ai i dëshmitarëve të Jehovait. As për ndonjë kontroll, as për ndonjë kufizim që ata të kenë akses në për konvite, në për shkolla, në për shtëpi, në për rrugë që ata vinë dhe na futen sa herë ju teket, domethënë i vinë derës sa herë ju teket pa pas një lloj kufizimi në fakt dhe pas një lloj kontrolli se kush janë këta njerëz që futen në për shtëpitë e njerëzve të tjerë, banorëve, pra për të predikuar një fe të caktuar. Pra të gjitha komunitetet fetare në fakt duhet të ndjeheshin të prekur nga ky lloj kufizimi, përveç ne muslimanëve, kur në fakt ndodh e kundërta. Nëpërmjet termit uniform fetare, pavarësisht që neve nuk na përket, jemi ne që kufizohemi. Kush e bën këtë gjë është interpretimi që vetë mësuesit apo drejtorët e shkollave e bëjnë. Madje një drejtore e shkolle para disa muajve mori kurajon, bëri edhe një formata 4 me një shenjë ndalese, duke thënë që shamia me atë shenjën kështu kryq, arma shenja kryq, pra ne ishim një lloj me personin që vjen me armë. Pra ne ishim kriminal ose ne ishim rrezik për jetën, sepse arma çfarë është? Është rrezik për jetën. Pra shamia qënte rrezik për jetën. Absolutisht që jo, është thjesht një veshje. Është. Dhe këta po merren me ideologjin apo me bindjen fetare të fëmijës. Nuk po merren me faktin që, ose më sakt, po maskohen, duke thënë se prindrit i imponojnë fëmijëve edukatë fetare të parakoshme. Do me thënë, i bëjnë një zgjedhje në veshjen e tyre të parakoshme, që kjo është një maskim shumë absurd edhe shumë ignorant do të thosha, sepse të gjithë ne që jemi prindër e dim shumë mirë se sa e vështirë është të ndikosh tek fëmia të paktën tek veshja, që në një moshë shumë herë më të hershme, e jo më tek një adoleshent që është pothuajse totalisht e pamundur. Unë vetë jam mbuluar në moshën e adoleshencës dhe pavarësisht kundër dëshirës së prindërve të mi, unë jam mbuluar dhe nuk e kam hequr shamin time. Madje në një status timi kam sjell eksperiencën shqiptare, ku vajzat të shkollës së gjuhëve të huaja, përpara se ne të kishim ligjin kundër diskriminimit, që e kemi që në vitin 2010, shyqyr Zotit, i cili ligj ka urdhëruar të gjitha institucionet që të përshtatësin urdhra dhe udhëzimet e tyre deri edhe rregulloret e uniformave me këtë ligj, pra të mos lejon diskriminime mbi baza fetare. Pra të mos pengojnë personat që duan të aplikojnë një fe të caktuar në publik. Gjithmonë ligjet bëhen për pjesën publike. Pjesa private nuk rregullohet me ligj. Pjesa private rregullohet me rregulla personale që secili i vepron vetë. Ligji gjithmonë është për hapësirën publike, gjithmonë është për marrëdhënien ndërmjet njerëzve në publik. Prandaj ato fjalët që na thuan shpesh që ju fen mbajeni në shtëpinë tuaj etj., nuk kanë vlerë. Sepse ligjet janë për pjesën publike. Dhe nëse ne do të na thuhej që do të bëhej sulmi real, domethënë kundër indoktrinimit fetar siç po thuhet, atëherë një muslimane është e tillë edhe pa shami. Një gjimnaziste edhe pa shami është muslimane. Atëherë ku është mbrojtja e shtetit në këtë rast siç po thuhet që kërkohet mbrojtje nga shteti meqense ka familje që mund t'ja vën me dhunë vajzave t'i imponojnë ato domethënë që të mbulohet. Shumë bukur. Mbulesa është një rregull fetar shumë i vonshëm krahasim me rregullat të tjera fetare. Dhe është pjesa më e dukshme e të gjitha këtyre rregullave. Nëse kjo vajzë është muslimane brenda sistemit arsimor publik të Kosovës, ku është mbrojtja e shtetit nga indoktrinimi familjar fetar? Prindrit mund të indoktrinojnë edhe lloj-lloj fesh të tjera, qoftë edhe satanizma, qoftë edhe kulte mistike, gjëra që
janë të frikshme, të rrezikshme dhe shteti nuk ka mundësi absolute që t'i kontrolloj. Zonja Balla, në fakt do doja t'ju pyesja për një pikë tjetër. Në Shqipëri ka pasur dikur për çmim për mjekrat e meshkujve musliman. Tani nuk është më, si që dim në këto kohë, tashmë është një trend mjekra tek burrat dhe djemt. Por si e shihni ju këtë? Mjafton që mjekrat të dalin në personazhe publik me mjekra, edhe të gjithë pastaj thonë, o, nuk është problem mjekra. Do të thonë, mjafton Instagrami, TikToku, apo të gjithë personat të ashtu quajtur VIP, apo këta që më sakt bluajnë apo bëjnë atë lavazhin e trurit të gjithë të rinjve apo edhe të tjerëve, edhe pastaj dalim që nuk paska më problem mjekra, është okay, domethënë. Ky problemi mjekrës pastaj është fare më kot se sa shamia, domethënë. Se ç'a i duhet publikut, se çfarë bën personi me fizikun e vet, me fytyrën e vet, unë këtë nuk e kuptoj, domethënë. Nëse do t'i vinte publikut një dëm nga kjo gjë, nga ajo çka unë vesh, apo nga ajo çka unë bëj, atër jam dakord, hajde ta diskutojmë, çfarë dëmi ju vjen. Ashtu si që mund diskutojnë, urdhri administrativi Kosovës ka edhe një pik tjetër që thot, veshjet ekstravagante, edhe kjo pastaj ha diskutim. Nëse unë do t'isha një vajzë me minifun, do të thoja pse veshja ime është ekstravagante, ose nëse unë do t'isha me piercing, ose me tatuazhe, gjithë trupin tim, që s'do shikonit fare asë në gjyrën e lëkurës, atëre, që do thonit, të hishën, dalon tatuazhe në shkollë, do më thonë, janë të gjyra që lën hapsira ligjore i quaj neve, që gjitha këto hapsira ligjore në fakt ne i përdorim për të fituar gjyqje në çështjet sidomos penale, por në këtë rast të lësh hapësira ligjore për të kufizuar apo për të shkelë të drejtat e minorenëve në këtë rast, për mua është jo absurde, do me thëmë po, jemi akuzuar deri dje që muslimanët i lënë vajzat të pashkolluar apo këta me mjekra, janë burat të dhunshëm apo tani na dolë modern, do me thëmë, kishtë lënë edhe Erion Velia mjekër e pash, do me thëmë, imaginot meren dhe me ato tani të akuzojnë. Nejse, kjo puna e mjekërve më duket pak e te i kaluar, do me thëmë, nuk është më një problem aktual. Ndërkohë që puna e shamiave mbetet gjithmonë problem aktual, e ngrë blushi për Bajram na sulmoi, po tani na dalin dhe këta në Kosovë, dhe fill pas kësaj del kryeministri dhe thotë, domethënë, jo më larg se dje është pranuar nga qeveria e Kosovës që ky urdhër administrativ do të rishikohet dhe vajzat me shami do të kenë mundësi të frekuentojnë shkollën në shtatorin që vjen. Do më thënë, pak a shumë diskutimi, si të thuash, është në favor pozitiv për të gjithë. Unë flasë për të gjitha fetë, nuk flasë vetëm për muslimanët, edhe me shumë këshu knajsi do kisha bërë letër ambasadës Izraelit dhe do të thoja që nëse një ebre do të vitë në një shkollë publike në Kosovë, këta do të ahishin nga shkolla, pavarësisht që ata nuk preferojnë të vinë, është që është atyre, por nëse do të këtë mundësi nuk e kanë, pse përshka të veshjes. Dhe mos harron që djemët e brejnë kanë ato dy kaçurrela të anash, kanë atë kapuçin, një armulë kam duke se quhet, që e vënë që në vegjëli e deri në fund. Dhe nuk mund t'i kufizosh, ata i ke ashtu kudo në për botë, kush ka uftuar, i shikon në për aeroporte, i shikon në për banka, në për institucione, në për zyra. Unë jetoj në Malajzi edhe isha prezent në një qendër tregtare, po ishte një markë shumë e njohur, po bënte promovimin e një produkti, parfumi, edhe po shikoja me vëmendje personat që e frekuentonin atë event, përveç vajzave me shami shumë bukur e kështu, po bënte përshtypje një burr japonez me një veshje që sa me një veshje tip fustani, tip nuk e di si quhen domethënë ato, po tipike, mund t'ishte kimono burra, është nuk kam hyrë ta shikoj se si quen këto veshjet japoneze. Edhe po thoja, shqiptarët akuma meren me shamite grave, kur këtu po vinë burra me fustan, imaginoni këtë ishte në Shqipëri, qëfar do të thoni shqiptarët, apo si do të para gjykonin, zdo lenin gjithë pa indjerë. Pastaj,
kur ta shikonin që është japonez, asgjë s'do thonin. Do thonin shumë bukur, ashtu si shtan për ato pantallonat e Ramos që veshi dikur. Zonja Balla, një pretendimi kritikëve të shamive në shkolla është argument se nëse muslimanët i referohen në praktikave liberale të bashkimit evropian, atëherë duhet të pranojnë dhe martesat gay. Si do t'i përgjigjeshit juve këti arsyetime? Bashkimi Evropian ka edhe shtete që nuk i pranojnë martesat gay. Kjo s'do thot asnjë gjë. Bashkimi Evropian respekton çfarë do lloj mendimi, shumice, pakice, çfarë do lloj qofshin ato. Bashkimi Evropian nuk i ka imponuar dhe kjo është një gënjeshtë shumë e madhe. Un kam lobuar edhe kam bërë edhe peticion, kam ndërmarrë nismën për peticion kundër miratimit të këtij ligji në Shqipëri për ndryshime të kodit familjes, që nuk u bë. Por tash në Kosovë, me argumenta, nuk ka një imponim nga bashkimin evropian, pra ju s'do të pranojni, nuk do të njeni si shtet, nuk do të antarsojni, nëse ju nuk njeni martesat gay. Jo, sepse kjo është shumë diskriminuese. Dhe mos harrojmë, bashkimi evropian është ai që ka themeluar gjykatën e drejtave të njeriut, është ai që ka konventën e drejtave të njeriut në mbrojtje, dhe aty çështjet që zgjidhen çështjet më madhore të shteteve që kanë konflikt me shtetet e tyre të cilat nuk i zbatojnë këto konventa. Atëherë, nëse unë si muslimane jam pro apo kundër dhe shpreh mendimin tim nëpërmjet votës, nuk mund të më imponoj mua Bashkimi Evropian. Nëse nesër bëhet referendum siç ka bërë thirrje kryeministri Kurti për ta bërë në Kosovë, nëse nesër bëhet referendum dhe shumica i thonë jo atij ligji, atëherë nuk mund t'i bësh ti presion as publik, as politik, shtetasve të tu, kosovarëve, të thuash që nëse ne nuk e miratojmë të ligj, BE-ja nuk na njeh, sepse nuk është e vërtetë. Nuk ka dalë një përfaqësues si BE-s që ta thotë këtë tekstualisht, të dashur kosovar, po të miratuat këtë, ju do të jeni, nuk do të njeni si shtet dhe nuk do të jeni kur antar të BE-s, apo s'do të liberalizohen vizat. Askush nuk ka një deklaratë zyrtare të tillë. Është një abuzim mediatik që e bëjnë lobet të caktuara pro LGBTI dhe të gjithë këta abuzojnë me këtë që BE-ja na e kërkon këtë. Nuk e kërkon BE-ja. BE-ja ka shtete të caktuara që i njohin këto, ka dhe shtete që nuk i njohin dhe prapë janë në BE dhe një nga këto shtete është Hungaria. Dhe prapë është në BE. Prapë ja ku del që është një dënjeshtër e hapur. E qartë, si pas një konstatimi, mbulimi i vajzës nën moshën 18 vjeç në shkollë nuk duhet të bëhet pasi ajo është e mitur dhe nuk e zgjedh vetë shamin. Do doja të më thoni të shkurtimisht, a ka shkelje të drejtave të fëmijëve këtu? Jo, nuk ka, pasi fëmijët vishën, apo jo? Atyre ka në një konvent, apo më saktë, në konventën për të drejtat e fëmijëve, a thuhet që dikun, domethënë, që është ndaluar ti veshësh fëmijës këtë, atë, etj, etj? Jo, nuk thuhet. Fëmijët trajtohen, madje në konventën për drejtat e njeriut, thuhet që fëmija duhet të rritet në një mjedis të ngrohtë familjar, konform edukatës familjare, traditave familjare, ambientit ku ai jeton. Atyre, po themi tani një fëmijë skimez, si rritet në Islandë, apo ngrohen lang. E qartë. Nuk ka regula të tilla. Ngrohen lang është gjithmonë minus 20, apo minus 20, minus 50 në ta zona. Dhe është gjithmonë në mbuluar, si shkina të tjura në sy, jo vetë fëmijës pa asë kujt. Atyre, qatë thuash që ti është ndaluar të mbulosh, ose përsa, nështu e parë të shlarë, ishim rastin e virusit, unë këtu ku jetoj, akoma në jemi me maska, isha para një javë në Singapore, të mërë, jo maskë, po edhe një super maskë, në bia të maskën e fiturës, bia dhe një face maskë që quhet prej gjami. E shartë. Pra, akoma në pulimi, edhe izolimi me dorezat e duart, izolim social total, që nuk prek, nuk flet njëri, nuk qesh njëri, nuk komunikon në njëri, ekziston sot në botë për shkak të një virusi. Si mundet tani neve që të ndërhyjmë kaq shumë në jetën e një njeriu dhe të themi pa asnjë shkak, se na sill në dëm, kumbulua. Por më tepër duhet të qarojmë me këtë që lejimi i punës tek fëmijët është që në moshën 16 vjeç, lejimi i martesës tek të miturit është që në moshën 16 vjeç nëse vajza është 18, pra ne pas kemi edhe marrëdhënie seksuale të lejuara nën
moshën 18 vjeç dhe gjykata na lejon që të martohen tani nëse kjo ngjesh ta xham. Pra nëse nuk ngjesh ta xham, ka problem. E kuptoni pra, kaosi ligjor dhe po ashtu kemi dënimet penale që fillojnë që 14 vjeç. Atëherë çfarë do të themi? Ka rregulla, ka gjëra në këtë botë që kufizohen dhe lidhen me moshë. Siç e ka për shumë neve, 18 vjeç nuk mund të pish alkol, ndërkohë Kanadaja, Amerika e kanë 21 vjeç. Çfarë mund të themi për këtë? Limitet e moshës për gjëra të caktuara lidhen me aspektet dhe dëmat që sjell ai veprim i caktuar. Nëse kjo shami do t'i sillte ky kësaj minoreneje një dëm të caktuar X, ose çfarë t'i sillnin ato dy kaçurrela një djalin hebre që i mban që në vegjëli, çfarë do të ajo kapelja që mban djali hebre që në vegjëli, apo partë syja, apo që ata nuk veshin shkurtra, apo edhe dëshmitarët e Jehovaj ta në uniformën e tyre, ata nuk veshin ngjyra, nuk veshin shkurtra, e tjere tjere. Qatë pasoja është negative i sjell publikut dhe nëse këtu arrihet në ekstrem dhe thuhet që ta prindër po ushtrojnë dhunë, ndërko që nuk ka asnjë kuport dhune nga komisioneri për mbrojtjen e të drejtave të njeriut që kemi organ shtetror, apo avokati i popullit, a kemi në ndonjë rast dhune ndaj të miturve nga prindrit për arsye fetare? Jo. Nga doli kjo fantazi, kjo iluzion, pra kjo është fakt islamofobike dhe nëse të ti adresove një feje tjetër si hebrej, të të quaj dhe antisemite, dhe këta person do hynin edhe në burë madje. Por me muslimanët përfitojnë, sepse gjithmonë ha gjejmë një target group edhe këta e muslimanët shumë mirë. Kemi vëmendje, kemi vota, kemi gjithçka. Por që në fakt nuk ka logjik, nuk ka sens. E qartë, zonja Balla, ju falenderoj që ishit në këtë bisedë këtu me mua. Ju falenderit, juve për ftesën.